Dy rrugët e hidromenës po shërben si mus për artistët shkodranë të cilët prej javësh janë bërë pjesë e diskutimeve të nisura në kuadër të kësaj ekspozite të çelur në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi. Rallës ishte biseda me Gjergj Danilin, ish drejtorin e degës së filmit në Shkodër, i cili njohjen dhe lidhjet i ka të hershme me hidromenën, kryesisht nga ana studimore, por jo vetëm. Artisti shkodran Koli Hidromeno ishte i pari që në vitin 1908 në lagjën Gjuadol, në klubin Gjua Shqipe, krijoi të parin ambient në Shqipëri ku shfaqej filmi Tregon Danielli, ndërsa rrëfen fokusin e kësaj bisede që mbjolli artiste studiues të kësaj figure. Te Hidromeno ka qenë kinomekaniku i parë, i cili i solli parë në Shqipëri aparatet kinematografike dhe filloi të shfaqte në qytetin tonë. Ai ka filluar qim nga viti 1908 në rrugën e Gjuadolit, te klubi Gjua Shqipe e në shpinë vet. Aty Kola e krijoi një ambient për shfaqje filmit dhe filloi vrimtarin. Po, këtë filmtaria i filloi me austriakun Josef Stauber, i cili ishte bashkëpunëtor asaj kohe. Edhe në këtë mënyrë Kola filloi të shfaqë filma për publikun e qytetit. Duke pas Kolën gjithmonë, me qenë se isha në degën e filmit në Shkodër, si drejtues i degës, lini ideja atëherë për të krijuar dhe muzeun e filmit në Shkodër. Dhe muzeu i filmit u bën në vitin 1987, u përru me sezon shkencor. Kjo ishte një vlerë re që i shtoi qytetit Shkodrës në aspektin e artit, një muze filmit. Deri në atë kohë nuk ishte realizuar asnjë muze filmi. Butaforist, skenograf, piktor, arkitekt, një figurë poliedrike, Hidromenon e gjen kudo dhe në Shkodër e ka vullosur emrin e tij. Kola lëvrote gjitha gjinitë e artit. E ne me drejt mu themi që Koli Hidromeno jo është një nga më të shuhurit, po është më i shuhur i rinjës kombëtare. Se asnjëri nga ato njerëzit të artit nuk i kanë lëvruar gjitha gjinitë më sukses sa Koli Hidromeno. Kola ishte mjeshtër në çdo punë që fillonte. Megjithatë, sot Shkodra i ka një borxh Hidromenos, e këtë Danielli argumenton kështu. Shkodra në të drejtim i ka i qik borxh Hidromenos, ndoshta edhe për busin Hidromenos, pra rruga Bedonalia, do të ishte gjaja më borxh Koli Hidromenos kishte një bus të tij. E vlerëson në Shkodër kanë vendosur shumë buse, e kanë vlerën e vetë secili, por Hidromeno është i domosdoshëm për qytetin e Shkodrës. Kjo rrugë e bukur Bedonalia që vizitohet nga 10-ra qindra turistë çdo ditë e mbreton e vlerëson të punë. Studiuesi Danielli u bë pjesë e ekspozitës së kuruar nga Adrian Paci dhe rrugët e Hidromenos në një aspekt tjetër atë të shfaqjes së parë filmike, kinematë Shkodrës e deri tek ish muzeu i filmit, të cilat janë të lidhura ngushtë me emrin e Koli Hidromenos.